Banorët në fshatin Palaj në njësinë Shllak të bashkisë Vaudejës jetojnë me frikën se e përmbyjet mund t'i marrin tokat e shtëpitë. Ditët e fundit rreshjet e shiut kanë shkaktuar sërish dëme. Përmbytjet janë prezente që nga 2010-a në atë zonë, por banorët në Palaj janë lënë në harres. Kena pas 0-5 dilim mytëm, këtë radhë shikur mas tunelke, këtë të shku me 5 hektarë, si borazi me 50 dilim. 10 vjeti thënë e 4 hesë që e në mytë, edhe nuk na kanë këthy kur qëfar përgjizit. Ka par të hirkua dhe ishte kërëtarë bashkijet, e ka par me shokët vetë, kanë që uletet, kur qëfar përgjizit këthy së na kanë. Syshën 2010 një në përmytë ashtë 4 të herë, tokën në ka përmytë, kanalin e ujtë në ka përmytë, na këtu jena me i fjallë, asë nuk kena urë, asë nuk shmitë, nuk kanë ka shkuj në shkollë, edhe një i smurë më u bo, nuk kena ka shkuj, me dhe në vërreza me dekë, kush nuk ka kush ka denë për i këti ujtë. Pra në i bojmë thejrje bashkisë, si me shërt mundet me në një mu, se në kushtet fështira shumë. Bashkia Vaudejës ka reaguar përmes nën kryetarit të saj Admir Hasmegaj duke thënë se do të jetë në ndihmë të banorëve në këtë situatë të vështirë. Dhe jemi në lagjen Palaj këtu të njësisë administrative Shllak, pjesë e bashkisë Vaudejës, ku nga rreshtet e fundit lumi Palaj këtu ka shkaktuar dëme shumë të mëdha tek banorët këtu. Në emër të bashkisë Vaudejës duhet ju siguroj këtyre familjarëve këtu që ditën e vim Bashkia Vaudejës do të gjendet pranë dyre banorëve, ku do të bëjnë të mujtën mbrojtjen e pronave të tyre. Banorët në Palaj të Shllakut, edhe pse kanë kërkuar disa herë që të ndërhyhet në mënyrë që tokat dhe banesat e tyre të mos përmbyten, situata vijojnë në njëjtë dhe jetojnë të friksuar sa herë ka rreshje të dendur a shiu.